Për buferin alkalin ose bazik, koncentrimi i joneve hidrokside barazohet me konstantën e bazës Kb, atëherë kur koncentrimi molar i bazës barazohet me atë të kripës. Në këtë rast, pH e tretësirës është e barabartë me 14 minus pKb. Buferet alkalin janë efektiv në diapazonin e pH-s 14 minus pKb plus minus 1. Prandaj, diapazoni i buferit të amonit dhe klorurit të amonit shtrihet nga 8.26 deri në 10.26.